Udhëheqësit e Bashkimit Evropian kanë rënë dakord për sanksione kundër Bielorusis pasi një fluturimi Ryanair nga Greqia në Lituani u detyrua të ulej nga një avion luftarak MiG-29 në Minsk dhe një gazetar Bielorus u arrestua në bord. Përveç blokimit të përdorimit të hapësirës ajrore dhe aeroporteve të blokut me 27 vende, Bashkimi Evropian pritet të godas zyrtar të veçantë të lidhur me incidentin, raportojnë mediat ndërkombëtare. Krerët e Bashkimit Evropian morën vendimin në një samit emergjent të mbajtur të hënën dhe pritet të zbatojnë sanksionet sa më shpejt që procedurat ligjore të mund të lejojnë. Vendimi erdhi ndërsa Roman Protasevich, gazetari i cili u ndalua në Bielorusi, u shfaq në një video të postuar në Telegram të hënën, duke thënë se ai ishte në gjendje të mirë shëndetësore, por po mbaj në paraburgim në Minsk. Personeli po sillet siç duhet me mua dhe kanë qenë korrekt. Çdo gjë ka qenë në përputhje me ligjin. Do të vazhdoj të bashkëpunoj me hetuesit dhe pranoj se kam organizuar protesta masive në qytetin Minsk. Megjithatë, pavarësisht se ai ka dalë me zë dhe figurë dhe ka treguar se është i sigurt, mbështetësit e tij nuk besojnë se këto fjalë ai ka thënë me vullnetin e tij të lirë. Dhe në video dallohet se në fytyrën e tij është vënë make-up për të fshehur shenjat e dhunës. Sipas opozitës bieloruse, videoja është regjistruar nën presion. Roman nuk ka thënë asnjëherë me vullnet atë që thot tani në kamera, thuhet në Telegram. Fytyra e tij ka makiazh, gjurmët e goditjeve janë të dukshme, hunda është e thyer. Ndërsa Svetlana Tiganovskaja, udhëheqëse e opozitës bieloruse, shkroi në Twitter: "Kjo është mënyra se si Roman duket në presionin fizik dhe moral. Unë kërkoj lirimin e menjëhershëm të Roman dhe gjithë burgosërve politik", tha Tikhanovskaja në postimin e saj.